Miq të dashur e pabesueshme, por përkundër protestave të vazhdueshme, ja dolëm të rikthehemi, si thot edhe Enca Fuck Haters, ja dolëm të rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Dhe tani jo, nuk jemi me poeten më simpatike varianti 2, shoqëruesja e parë e misit. Jo, ajo është një vajzë shumë e përgatitur dhe do na flasë për një temë shumë serioze, po mua më pëlqejnë shumë rastet kur vijnë njerëz simpatik që na flasin për gjëra shumë serioze, kështu ndodh edhe me mua në fakt. Nga që sot tema ka qenë se mos na flet për paqen në botë se do mërzitem. Ja. Kemi diçka tjetër më të rëndësishme, sigurisht do e shihni të shkruar për ata që po na ndiqin nga InTV-ja dhe do ja sqarojmë me audio atyre që po na ndiqin nga In Radio 105.7, numri vazhdon të mbetet i njëjti, 069-992-6-46, dhe dësharova për një moment numrin ton të celularit, e fiksove, jo, nuk e fiksove, është me mua miq të dashur Cindy Lica dhe ajo do na flasi për një fenomen në fakt që deshe preku shëqërin ton, e ka preku lehtësisht, por duhet shumë punë që mos të rrezikojmë në asë një moment. Në Kosovë, për shumull, për një gjithë të ngjashme, situata nuk është edhe aq mirë, me gjitha të për ekstremizmin fetar tek të rinjt, do na flasë tani Cindy Lica. Përshëndetje pak publikun, Cindy. Përshëndetje publiku, përshëndetje Flavio. O, ke pjaqere, thonë ekstremistët fetar nga Italia, thonë thue, si e kemi punën, çfarë projekti po bëni, kujt po ja mbushni mendjen mos të bëjnë ekstremist fetare dhe të hedhin kështu granata dore lart e poshtë? Atëherë si fillim dua të them që projekti si fillim dua të them një zez më pëlqen ajo kënga Today for vetëm gjithçka ke për të na thënë thuaj sa më afër mikrofonit. Projekti që jemi duke zbatuar zbatohet nga Qendra Europiane, një organizatë jo fitimprurëse që vepron në kushtin e drejtave të njerëzit. Ka dhe disa programe tjera, shtetin e së drejtës, integrimin e Europian dhe demokracinë, qeverisin e mirë. Ky projekt hyn tek të drejtat e njeriut. Okej. Tani për çfarë flet projekti specifikisht? Është një projekt, po, që ne po e zbatojmë në bashkëpunim me Terdezom dhe është me financim të bashkimit Europian, në një studim që është bërë nga bashkimi Europian. Po vetëm reklamë deri tani, vetëm ka të ekstremizmi fetar, të lutem. Nga një studim që është bërë nga bashkimi Europian, është parë që ky fenomen është tashmë i prekshëm edhe në Shqipëri dhe është normalisht i rrezikshëm. Është në rritje një fenomen apo është në numra minimale akoma? Është në numra minimale akoma, por gjithsesi shifrat që neve dim janë shifrat e deklaruara, që do të thotë ka dhe sigurisht shifrat reale mund të jenë shumë më të larta. Ku janë shifrat e deklaruara për shembull, si premisë? Atëherë, zonat më të rrezikuara që kanë qenë dhe target zonat e projektit janë Tirana, Elbasani dhe Pogradeci. Oh. Tirana, Elbasani dhe Pogradeci, po, zonat më përgjegjëse. Elbasani për shkak se ekstremizimi fetar i të rinjve. Radikalizmi fetar dhe ekstremizmi i dhunshëm nga bazat fetare. Ja kuptoj. Radikalizimi se kisha këtë. Janë pak terma kështu, të rënd janë si terma. Të rënd dhe nuk është se ka përkufizime konkrete, duke qenë se vetëm kohët e fundit kanë vitet e fundit kanë filluar të shfaqen. A nuk keni frikë ju se ky projekti mos është paksa i targetuar drejt komunitetit musliman, apo radikalet fetar janë nuk edhe... Nuk kapse të jetë. Edhe ortodokse dhe katolike. Vetëm një komunitet fetar kurse si nuk dhëtë kur agresiv në këtë vënd, dhe jenë bektashin të sa të lezeqëm që janë bektashin. Fakt... Musliman që pinë alkohol edhe anë miqderi. Per shqiptare. Feja në vetë vete nuk është se predikon asgjë nga këto mësimet që ndjekin radikalistët e tjere tjere, kështu që nuk duhet në termat të tjerë. Nuk duhet t'i angjisim asnjë feje që pa nuk është çështje fetare, është nuk është çështje fetare, radikalizimi është çështje ideologjie, politike ndoshta nga mbrapa. Një pyetje, nga studimet tuaja dhe nga hulumtimet që ju keni bërë sigurisht krahas kërkimeve për këtë projekt, a keni ju një informacion se kush është entiteti apo grupi personave më të interesuar që të ketë një radikalizim dhe një ekstremizim të rinjve në baza fetare? Unë mund të them kush janë grupet pak më vulnerabël që kanë premisa për të radikalizuar. Objektet e këtyre të interesuarve, qartë, edhe cilat janë ato? Grupet më vulnerabël janë grupet e shoqërisë, si kanë një nivel të ulët ekonomik, një nivel të ulët social, një nivel të ulët arsimor. Sepse ideja krijohet e tillë që ti mund të shkosh si luftëtar i huaj në Siri, dhe atje do gjesh gjithë të mira, do të presim e më të mira, do të mbarojnë këto hallet këtu, edhe prandaj njerëzit, grupet më vulnerabël janë ata që ndikohen më tepër. Qartë. Ti nuk ke në informacion për shkak se çfarë muzike dëgjojnë këta?
Mr. Noise për shkakun dikon të këtij. Kanë edhe muzikat e tyre. Kanë edhe muzikat e tyre. Po, ka qenë shumë interesante. Neve kur kemi studiuar për këtë projekt, kemi parë dhe dokumentar për ISIS-in, dhe ato kanë revistat e tyre. Kanë faqet e Facebookut, janë shumë të zotët me teknologjinë dhe këto janë të gjitha mënyra që i zbatojnë për të rekrutuar njerëz. Një propagandë mirëfillt e aplikuar në shkallë gjerë, domethënë. Neve na duket sikur jo, po që se në fakt na duket sidomos ndoshta për zonën e Tiranës duket sikur janë shumë larg nesh, po ti sapo na the që edhe Tirana është e prekur nga kjo gjë. Kur themi Tiranën, nuk kuptojmë periferinë, fshatra. Të gjithë si rreth, domethënë jo vetëm qytetin. Sigurisht, sigurisht, kam përshtypjen te qyteti na fal zoti. A është ky shqetësimi yt kryesor aktualisht? Ky projekt? Po, është shqetësues. Domethënë un duke u marrë me këtë projekt kam kuptuar që vërtet duhet të jetë shqetësues. Fenomen shqetësues dhe ndaj ne po e trajtojmë në këtë program miq të dashur radikalizimin dhe ekstremizimin fetar të rinjve shqiptar, me sa duket në vend të parë qëndron aksi qendër jug perëndim nga Tirana në Elbasan, domethënë i hypën makinës në Tiranë dhe ndalon po gradec për gjatë gjithë rrugës, po të shihni pak më mirë nëpër ka ndonjë fshat që është më problematik për shembull? Fshati Opulit ose një rajon i vogël që ta ngushtojnë pak gjeografikisht. Edhe në Kavaj ka pasur në një fshat Synej të Kavajës, ka qenë një person i cili ka shkuar si luftëtar i huaj, vinte po në Siri, rekrutonte njerëz të rinj nga këtu, kështu që është i prekshëm tashmë si fenomen. Në Kavaj. Flavio, shqetësimi im aktual është se nuk po pushon shiu, nuk po më lë të takoj atë gocën. Okej, do më mirë kuptosh pak se janë njerëzit që na shkruajnë për shqetësimin e tyre aktual. Në 0699-292-646, miqtë dashur, Rafaela na thot, Universiteti Politeknik i Tiranës më shqetëson çdo ditë. Rafaela po gënjen sepse çtu në diel duhet ta marrësh pushim, bësh ka dhe më vjen shumë keq që po vuan kështu. Çfarë më thon? Më përpara, qiraja e shtëpisë, pagesa e shkollës së djalit, dritat, ujë. Ju përshëndes, urime për emisionin djali me inicialin D nga Lapraka, ndërsa është një tjetër Seda, që na shkruan ajo që më shqetëson është të gjej një punë që të shkoj me qef, na thotë Seda. Seda, çfarë them, të them në shprehje Instagrami tani nuk është në realitet ashtu jeta, megjithëse kur vjen puna ke radikalizimi dhe ekstremizmi fetar siç është në Instagram, është dhe në realitet apo është më ndryshe? Nuk besoj se këto janë fenomene që shprehen shumë në Instagram, po që te ai bën rekrutimin nëpërmjet rrjeteve sociale. Po, nuk është kaq në masa që mund të përdoret Instagrami që unë dhe ti mund të futemi edhe të gjejmë një faqe. Nëse ti do i bëje një apel, ndoshta jo të rinve, se dhe ishte e kështu një apel i parashikushëm dhe i mërzitshëm, por nëse do ja bëje këtë apel prindërve të këtyre të rinve, që na ndjekin nga zonat rurale, nga zonat periferike, apo ku dëgjon nga sheshi Skënderbej në këto momente, çfarë t'i thoje, ku duhet ata të jenë më të kujdesshëm? Duhet janë shumë të kujdesshëm që në edukimin e fëmijëve, edhe në lirinë që ju japin, qoftë edhe për besimin fetar, pra secili duhet të ketë atë lirinë e besimit që është sankcionuar në kushtetutë. Të mos i nxisin me mësime të tjera fetare, me ideologjizma, duhet kenë shumë liri, por nga ana tjetër dhe t'i kontrollojnë për informacionin që ata marrin, duhet jenë të kujdesshëm për shenjat që ata mund të shfaqin. Le të themi që janë disa shenja që tregojnë që njëri ka disa prirje. Se ndoshta shumë prej atyre që po të ndjekin i kanë shok klase, njerëz që po rrëshkasin drejt një radikalizimi të skajshëm. Nuk është se është një profil i tërë, po sjellje të vogla, sjellje të radikale në përgjithësi. Pra që ti je shumë i dhënë mbas një ideje, mbas fest në këtë rast edhe mund të pranosh çdo mësim të fesë pavarësisht se nuk përshtatet me realitetin etj. Kështu që okay, kujdes njerëz. A ka sipas te Cindy Lica, që ke këtë mbijemër sa të vështirë për të shqiptuar, Cindy Lica. Nëse pa dashur ta ofendoj familjen Lica dhe këto tjetër që ka këtë mbijemër, po pesha ka a ke konstatuar ti në takimet që ju keni zhvilluar si institucion, si grup interesi, një qasje më aktive dhe proaktive të qeverisjes qendrore dhe vendore ndaj këtij fenomeni?
Po, janë... E janë treguar të gatshëm të presin njërë të dëgjën që janë treguar të gatshëm, okay. Sigurisht bashkë me atë nga kesën e punës të tyre, gjëra që kuptohen, po ashtu dhe me komunitetin shqiptar musliman kemi pasur një bashkëpunim të ngushtë, na kanë ndihmuar edhe me kontakte dhe ashtu? Me të dhëna, po. A ky po është një lajm i mirë që kanë qenë... Po, sigurisht, kanë qenë të gatshëm jo vetëm për ne, por dhe për projektet e tjera të ngjashme që po implementojnë, kështu që ky është një... Kësh një shumë me një shenjë shumë. Kjo është për të theksuar dhe për të përshëndetur. Më vjen keq për ata që na ndjekin nga Inrat 105.7 për shkak se Cindy ka një farë emocioni të lehtë edhe rri sa më lart që të mundur te mikrofoni. Sa faleminderit dhe po thoj që komuniteti musliman shqiptar ka qenë shumë i gatshëm dhe i gjithshëm ndaj projektit tuaj. Po, na kanë ndihmuar, ne kemi kryer takime, kanë marrë pjesë edhe në aktivitetet tona, kështu që është për të falendëruar dhe përshëndetur. Do me thënë është një stigëm e panevojshme ajo që zakonisht fluturon në për media, se her pasere mediat e kanë këtë luksin që t'ja fusin pak kot nga nëzitimi, ndoshtë ajo nga keqdashja, që i etiketojnë xhamit si vëndet ku zhvillohet dhe ushqehet ky radikalizim. Ti si mendon nga eksperienca jote? Xhamit e kontrolluara janë, le të themi, okay, ndërsa ky si fenomen ndodh, sepse ka xhamit të pa kontrolluara nga komuniteti musliman, dhe kështu ka qenë, i tillë ka qenë edhe rasti i fshatit Synej në Kavaj. Si e ka emrin ajo tabela Synej Bogo, ai fshati? E di, e di, kështu e kam. Po më thoje, po në shkolla e zhvilloni projektin tuaj apo si? Jo, ne kemi preferuar të mos futemi në shkolla, pasi tema është disi delikate dhe target, do të thënë, moshën e targetuar kemi pasur mbi 18 vjeç. A, mbi 18 vjeç. Po. Qartë, do të thënë keni zhvilluar në komunitet këto. Në komunitet kemi bërë aktivitete të posaçme me studentët, pra me grup moshat 18-25. I kemi quajtur trajnimet e trajnerve në mënyrë që informacionit përcillet më i përqendruar. Një shtrirë propagandistike. Po, dhe të jenë më të informuar, se sa thjesht me një forum. Ta pyesim Sindin, krahas projektit për radikalizimin dhe ekstremizimin fetar, cili është shqetësimi jot aktual, Sindi, se e kemi pyetur publikun që nga ora 7:00, 9:00 ora, ka 1 orë 45 minuta që janë në shërbimin e numrit të celularit 069-292-646 dhe ne jemi në shërbim të publikut, sigurisht, tani e këti radhën. Shqetësimi im aktual është që kam disa kohë që kërkoj një dokument e shkolla dhe nuk ma japin, çështje burokracirash, procedurash që nuk kanë lidhje. Të cila shkollë për shkakun? Fakulteti i drejtësisë, i bëjmë një apel, si e ka i zoti Hoxha, më duket se ka dekani i ri, a i që zgjodh së fundmi. Zoti Hoxha është Sindi Lica në këto momente, përfitoj nga kjo hapësirë televizive për të qarë një hapën e vetë. A duhet një vërtetim për Sindin në këto momente live, pa mbaruar kjo intervista, keni edhe 14 minuta ko, zoti Hoxha, ta materializoni atë dokument pranë INTV, që në INTV do një orë vetëm ardhja e dokumentit. Kur shkosh sot në shkollë, e ke të sigurt Sindi, pa merak fare. Falni që shfrytëzova pak për. Jemi mësuar Sindi, jemi mësuar, po s'ka që edhe ne jemi hakmarrës në këtë çështje. Okay. Po më thoje, radikalizimi, po në qarqe të tjera kemi një informacion se si parashtrohet situata? Kush do ishte një qarq që nuk ka fare probleme, një qarq që nuk ka fare probleme me këtë punë? Të nuk mund ta them, por zonat e targetuara, pra më të prirura ndaj këtyre fenomeneve janë shaksi që përmendëm. Po. Sa i takon jugut për shkakun? Raste sporadike mund të ketë kudo, nuk ka të bëjë me rrethin apo me qytetin. Po zona për shembull jugu ose veriu nga krau lindor i Shqipërisë, nga krau perëndimor, keni informacione për raste sporadike? Janë, po, unë nuk e kam informacionin... Aktualisht në vete, pa. Dokumentat ku i ke Sindit, dokumentat. Dhe me qera fjale, për sa kohë do vazhdoj këtë projekt? Projekti ka filluar në shkurt dhe përfundon tani në muajin nëntor. Dhe më thënë janë gati 9 muaj që jemi marrë me informim, dërgjësi, me trajnim, me forume të hapura për publikun. Nga 1-10, sa prani e rezultatit suksesit? Suksesi për një tem të tilë nuk mund të vi për 9 muaj. Mhm. Po ne kemi bërë hapa të mirë edhe të qëndrushëm, kështu që... Për vitin e ardhshëm, keni siguruar vazhdimësinë e projektit? Jo, po besoj se, sepse nuk është se varet vetëm nga ne, po... Shtu, nga donatorët. Është një temë shumë e rëndësishme dhe të paktën me rezultatet që ne kemi nxjerr nga sondazhet që kemi kryer, kemi nxjerr raportet, kemi shumë pra, për të studiuar dhe mund të vazhdojmë edhe më tej me aktivitetet tjera. Kur thoni që keni shumë për të studiuar, çfarë nuk kuptoni në cilat detaje apo hulli të problematikës së radikalizimit e ke fjalën?
Atëherë, neve kemi kryer një sondazh në të tre këto qytete, sigurisht me një raport të ndryshëm në bazë të popullsisë, pra më shumë Tiranë dhe më pak në qytetet e tjera. Pyetësori ka nisur me pyetje të thjeshta të tipit gjinia, mosha, niveli i arsimit, a je në punë apo jo etj. Dhe vazhdon me pyetje nëse je besimtar, nëse e praktikon fen, nëse i pranon të gjitha mësimet e fesë tënde apo vetëm disa, apo nëse je ndjerë në njërë diskriminuar dhe për çfarë shkaku, sa i sigurt ndihesh në lagjën tënde, në qytetin tënd etj. Një kuptoj. Nga ky sondazh, ne kemi përgatitur një draft raport, si pas të cilit, kryesisht grup moshat nga 18 deri në 24 janë besimtar, por nuk i ndjekin të gjitha mësimet e fesë të tyre, nuk janë praktikant dhe nuk i ndjekin të gjitha mësimet. Dhe kjo le të themi që është një shenjë mirë, sepse vetë njeriu duhet ta ketë edhe atë lirinë që të zgjedhë çfarë të besojë, çfarë të praktikojë dhe ku të thotë jo stop, unë këtë gjë e mendoj ndryshe. Se normalisht edhe shoqëria evolon, kështu që ndoshta jo të gjitha mësimet e fesë janë relevante. Këmë vazhdo. Nuk e dakord. Do të dëgjojmë, jo, sigurisht. Ti do paraqitësh projektin tënd, ne nuk kemi bindje personale në këtë çështje, thjesht jemi të hapur për një këndvështrim edhe nëse ndokush nga ata që po na ndjekin në këto momente nuk mendon si Cindy, patjetër që është i lirë ta shprehë në 069-992-6-4-6 edhe për komunizmin kështu thuhet. Për shembull, ja një koment, ndoshta kundër, ndoshta protestë, e zbulojmë në fund të mesazhit. Edhe për komunizmin kështu thuhet se fajin e ka leximi dhe zbatimi jo i sakt i dogmës. Të mos harrojmë vullnetarët shqiptarë në luftën e Spanjës që ngjajnë me ata të Sirisë në ditët tona dhe i bie që Petro Marco dhe Mehmet Sheu na pas kanë qenë ca njerëz jo shumë të qartë. Këta që shkuan në Spanjë ishin kundër Francos apo jo, që ishte thjesht një tjetër regjim dhe fatkesisht Franco fitoi atë. Ndërkohë, mirë mëngjesi, jeni si diell për ne në këtë kohë shi. Shëndeti pak i dobët, po më shqetëson në këtë periudhë. Duam shumë KLB dhe na falni me shkurtimet të respekte. Kalofshi bukur edhe ju që po na shkruani në këtë moment dhe po na ndiqni mbi gjitha. Jam me Cindy Lica, miq të dashur. Ajo është pjesë e një projekti shumë interesant dhe simpatik që po zhvillohet dhe do të jetë në ditët e veta të fundit. Ka filluar që nga shkurti në një përpjekje për të luftuar dhe për përballuar radikalizimin fetar dhe ekstremizmin fetar, miq të dashur. Cindy? Po. Tani ja bërë një apel prindërve, atyre moshatarve që janë më të rrezikuarit, çfarë do ju thojë? Duhet të jenë shumë të kujdesshëm në informacionin që marrin, të mos besojnë çdo gjë. Vini në dyshim çdo gjë, thoshte Einsteini dhe Mark Twaini. Besoj se kjo është për mirë. Po, sigurisht, siç do tradita. Dhe tjetra, ka hapësira ku ata duhet të jenë ekstra të kujdesshëm ose ka individ ndaj cilëve ata duhet të jenë thmerësisht të kujdesshëm. Po nëse një njeri të afrohet edhe të flet për fen dhe të predikon dhe personalisht do më dukej pak e çuditshme dhe do thosha pse po më afrohet ky person dhe pse po kërkon që unë të rekrutohem në një grup si të tjerë. Si do bëjmë gjithë dëshmitarëve si ovaj. Që i kemi në derë të shtëpisë ata. Pa fyer asnjë fesë sepse secili ka besimin e vet edhe po duhet të rregojmë të kujdesshëm. Dhe besoj se ka gjëra shumë më të bukura dhe më të rëndësishme këtë jetë për të fokusuar se sa disa grupe radikale, ekstremiste e tjerë. Dhe me që ma kujtoj regjia, janë dhe ata tipat me kurset e anglishtes edhe me këmisha, me kollare. Ore, keni vërë sa atletik janë në paraqitja dhe janë të mërësish shumë atletik. Ti ke parë ato, si ke parë? Jo, si pas kam parë. Nuk e bërë kurset anglisht e falas? Falas jo. Falas jo. Kam paguar, gogja. Kë pagove ti aptisin apo të Eiffelin? E jo, jo. Kurse, këto janë thjesht provime. Po pra, kurset, po kurset. Aptisin. Aptisin shumë mirë ke parë, ashtu si çdo student i këtij atëveu ton, miq të dashur, ti do të duhet të përshëndesim me një këngë. Patjetër. Keni zgjidhje preferencë? Ja, atë që kisha preferencë edhe atë që parë, kështu që po ja ulën në dorën. Cili ishte preferenca jote? Creep on Me ose ndoshta e dëgjova gabimun nga Grimi? Jo, ajo, ajo duket qen unë nuk e dëgjova për shkakun se gjatë periudhës së publicitetit nuk është se dëgjojmë shumë muzikën që zgjedh regjia jon. Ndërkohë, Cindy, unë le të themi që të jam mirënjohës, uroj shumë, tani ja bëm apelin prindërve, ja bëm fëmijëve, kam përshtimin se këtë apel do duhet të ja ribënim edhe atyre që e mbështeten këtë projekt që të mos ta lënë në rrugë, se jemi mësuar në këtë vendin tonë që t'i lëmë gjërat rrugës. Atyre që duhet të themi, po punojmë mirë, na duhen prapë.
Ata e din, sepse ne raportojmë. Që po punoj mirë po, dhe që besoj se do vazhdoj dhe një fazë dytë e projektit, sepse është një temë shqetësuese, kështu që dhe nga gjetjet që kanë dalë dhe nga projekte paralele, mm-hmm. është e rëndësishme që të bëhet edhe diçka më shumë. Për një periudhë më të gjatë kohë. A të bëri ju ekstra të kujdesshëm për mos të prekur ndjeshmëri fetare? Po, jemi munduar, sepse kjo është një temë shumë e ndjeshme, kështu që jemi munduar të jemi sa më të kujdesshëm edhe me termat që përdorim, pa dashur të fyer për të fyejmë asnjë fe, asnjë grup tjetër. Okej, okej. Ti vetë je besimtare? Po. Çfarë besimi takon? Besimit, pa problem. Okay. Besimit musliman, por nuk e praktikoj. Nuk e praktikon. Besoj në një Zot, besoj në energji, kështu që. Pra je agnostike me qasje muslimane nominative do të quhet. Më pëlqen kjo gjë. Feja në thelbin e saj është baza për një individ të shëndetshëm nga ana frymore, por mendoj që i ka humbur vlerat pasi njeriu po priret të kundërshtojë ekzistencën e Zotit. Pasojë për këtë mendoj se është besimi i tepruar tek vetja. Konsiderojmë tashmë veten si Zoti na thotë të Valenka. Ju përshëndes Valenka dhe ne të përshëndesim dhe të falenderojmë për këtë. Si mendon, është i saktë, është i pasaktë ky konstatim? Nuk dua të influencoj fare me atë që ka mendoj unë, kështu që. Më pëlqen kjo vajzë, është Cindy Lica, miq të dashur, nga projekti si e ka emrin tani që jemi të saktë. Përballja me ekstremizmin e dhunshëm dhe radikalizmin fetar në nivel lokal. Në nivel lokal ishte Cindy Lica na foli për këtë temë. Kaq të rëndësishme, ku janë etapat e tjera të projektit? Ti bëjmë një apel aty drejtimisht për ndikimin? Projekti është në përfundim tashmë, është zhvilluar po edhe një konferencë për mbyllëse këtu në Tiranë, që okay. është prezantuar dhe raporti. Iku konferenca tani, për media funksionoi mirë? Le të themi që ishte ti para gazetarëve? Jo. Prandaj tregon. Jam këtu. Kjo shpjegon edhe sigurisht më simpatike në projektin e kishim ne në kafeinë INTV dhe in radio 105.7. Sa keq më vjen për ata që na ndjekin në radio në këto momente që nuk të pan pak kjo vajza antiradikaliste ishte në transmetim të drejtë për drejtë. Sindi, faleminderit shumë, kalofsh bukur dhe sa më pak hallë dhe probleme siç e do tradita. Kujdes me shiun. Miq të dashur, tani do ju duhet të përshëndesim për pak sekonda dhe rikthehemi live në transmetim të drejtë për drejtë.